Panik gjatë fluturimit Gjenev-Prishtinë, i riu shqiptar tenton të hap derën e avionit, udhëtarët paralajmërojnë incidentin. Një ngjarje e rëndë e cila u parandalua në kohë ka ndodhur gjatë fluturimit Gjenev-Prishtinë. Një i ri që do të udhëtonte nga Zvicra drejt vendlindjes ka tentuar të hap derën e avionit. Pas kësaj kanë qenë udhëtarët ata të cilët kanë reaguar menjëherë duke u munduar ta mbajnë nën kontroll shqiptarin. Disa persona janë hedhur mbi të riu, ndërsa më pas 2 djemë të tjerë për ta neutralizuar dhe kanë mbajtur me forcë. Nuk është e qartë nëse avioni ka qenë në fluturim dhe është detyruar të bëjë ulje emergjente në ndonjë shtet tjetër, apo gjithçka ka ndodhur në pistën e aeroportit të Gjenevës. Ndërhyrja e policisë ka qenë ajo e cila ka neutralizuar përfundimisht situatën. Shqiptari nga ana tjetër ka ofenduar dhe folur me tone të ashpra.